nuk ka kur gjama përverse mat ult, mat pandershme, nuk e dija është edhe jo ligjore, ka mundësi që edhe është, se me pa kryeministrin edhe ministrin e financave të i dalë të qaj objekti që aty, edhe të i dhonë si haricin e madhë, të i thonë që shërbyzve civil kena vendus me ja rritë pagat. Këta kanë vendus me ja rritë pagat. Bos vullnetit mirë të në, generoziteti kryeministrit edhe ministrit financave pi arritë pagën mësusit, e zjarfiksit, e mjekut, e infermierit, e infermieres, e pastrusit shkollës, se këta janë të mirë, janë të butë, këta i kanë paret, edhe ka thonë Albini, he kuran, a ja vrisën be pagat se gjëna, nuk po ju dalin paret, nuk po kanë mjaftushëm. He kurani e ka qilë qantëm edhe ka këqyë e ka thonë, ani pe ja vrisëm, një 100 euro, do pja vdojmë një anarë, do pja vdojmë korek, amo pja vrisëm. Jënë të njëjtit njerës, që kur i rritë ke hasha, bela i rritë ke 100% jakoj ke belen. 50, 60, 70. Po edhe që kjo nuk ju mjaftejke, me drejtë. Dilëshin e thejshin, po i rritë pagat për përfitime politike. Qëre, unë e di që këta logarisin në paditurin e njerëzve, në analfabetizmin e njerëzve. Unë e di që ka në shtatë shërbyzve civil një numër, që realisht nuk e kanë haberin qysh mushët që i bugjet. A, kom për cilë që këtë jali, apo më duket? A, më duket a gjendë të jokejsë. Pra, nuk e kanë haberin qysh mushët që i bugjet, edhe kuna duhet mi thonë ata falmnerës kur i rritët paga. Që unë e për ju thamë, që tu jëmë të përmendurja e rrugovës, pe këthej pak kamerën, që tu peshon një biznes. Është Saqi, Saqi Kafeja. Që këne rruga Agim Ramadani, që sajtë janë edhe një qindra biznese, dhe më thonë prej Gjykatës Qarkut, e deri te menza studentave, biznes mas biznesi, krejt këta kanë punëtor, paguin tatime, paguin rruga, paguin tatim fitim, lodhen, punojnë shumë. Edhe mani, me që ato tatime të në, këta shkojnë e i derdhin qatjesh, i qojnë atë ka një mledh ato, i bën tub, edhe mani qato shpërndohen. Realisht, Hekuroni e Albini janë shpërndarës pareve t'juja, tonat. Sa do që këta përparaqiten, si më thonë, pronarë që aty në pareve. Këta përparaqiten si Halil Kastrati, dhe më thonë i kanë mledh paret janë tëne, edhe tash këta vendosin ka mi drejtu që ato pare. Kur realisht, ky është si zjarfiksi, Hekuroni si zjarfiksi, Albini si zjarfiksi, si punëtori arsimet, edhe vetë janë përfitus taksave tona. Na i qujmë që atje, unë e ti, Hibi, Shelli, më thetë, Intereksi, Albi, Krejt, Devoli, Koha, na, bizneset private që punojna në 15 orë ndi, që rrezikojna, që si shojmë familjet tona, që kanë e navlën truni që është miqit rrogat. Këta me qëto pare, këta i shojnë bizneset, është i njajti kryeministri që ka dole dhe ka thonë, njerës të ndershëm janë njerës dvarfën, kush ko pare në Kosovë, parimisht është i pandershëm si mastina. Ta shkuj merë qëto pare të njerësve të pandershëm, ja u ka pru lakun, në fyt ja u ka shtërngu, edhe krekoset që shtojnë si kur këndezi, si kur knusin majët plehut, dele dhe thët, ja u rrita pagat. Jo, jo, ti shpërndove pagat, manipulove me pare tona, i more pare tona, edhe po i shpërndon për qëllime elektorale, qështë e ka bo aj parateje, bele aj ka dhonë ma shumë, këme një 70 euro, për dënë mi ble votat, imagine kur s'ka ndodhë kështu, tha, një anar, rota pare rritjes, një javë para zgjedhjeve, manina, nëse e vëtëni këta, në korrik ja u rritë edhe pak, qështu s'ka bova ki kur, dhe më thonë me dy faza. E para vullneti tina, okej, okay, që, unë e si lideri mirë, petregoj vullnetin e mirë, ju vëtëm një mu,
edhe manej ja u rrit edhe në korrik edhe pak. Që 4 vjet s'ka rrit pog. Që tash e gjet mi rrit për faqet zez. Pare tona. Tu i manipulu për qëllime elektorale, për qëllime ultrapolitike, si kur kërkosh para tina. Hem pak, hem keq. Që shtu s'ka bova ki as njëherë, po besoj që ju që jeni përfitus, që soj rritje, i keni halal, amo mos u shitni për 50 euro. Mos u shitni në njërë të padinitetshme. Mos bini në ndikimin e dy mashtruzve që dalin edhe kalzojnë si kur më konë ato pare të tënë.